Bez duškavanje. Nema ko nije kulturno tuđi telefoni da se gleda. Kritika ne treba. Gdje me mati? Ja sam čitavog života s Albancijom. Znači, čitavog života ja sam rođen s Albancijom. Pa ja ne znam šta bi moglo da nas poremeti da ne sedimo zajedno. Jednostavno, nijedan razlog nisam video da ne bi mogu da sedim s ovim ljudima. Znači, nijedan razlog do sada nisam doživio da ne mogu da sedim s ovim ljudima. A najviše sedimo, svi družimo. Dojte sutra, sa mnom, u kampani gde je srpska kampana, gde drži Srbin kampanu. Da vidite da ima više Albanci i da ja sedim opet s Albancima u toj kampani. Vrejtje, bez vete, još je već mu se dušati dođu. Ka posto. Nije top. A ti partijom, evo, piti da je ništa. Ako su vrejtje, nasi će teraz ka posto. Te i to je kubak, ja i Srbač. Te je Srbač, kao jedno, i šasni bedlove, dijem turde, neve. Ka posto kuri. Kako je umešao? Se vidi. Asnjëherë nuk ka pas, domthonë vetëm shqiptarë, gjithmonë ka rasë, gjithmonë. Si është marrëdhënia e tyre zgjidhur ndonjëherë? Jo, që 5 vite i vuaj, një herë nuk ka ndonjë incident. Domthonë sërë në shqiptarë. Alo. Preshevën në Kosovë do t'i dinë se nuk i ka asnjë. Keq nuk kanë me. Problemi nuk është të na, problemi jo është të politikanët e mëdhaj. Ata është problemi. Me na shiqu ata neve, se si bashkëtojnë, si jetojnë, po kur si ishin dhe rësit, pas kujt ndarja ato.